Këto sporti është lënë në mëshirën e sukseseve individuale, fatkeqësisht. Edhe tash, kur erdhi ky rast, krejt shka bëri një pjesë e mazhorancës është që me fajsu opozitën që gjendja e sportit është e keqe në Kosovë. Kjo ka qenë e nevërtetshme, me thonë të drejtën, këto javët e fundit, si në formë të propagandës që është zhvillu prej një pjesë të mazhorancës, se kush qenë ka kundër këti amandamenti qenë ka kundër sportit, dhe krejt ai debati orientua a je me amandamentin apo kundër amandamentit. Është e qartë që për këtë amandament nuk ka pas madje konsenzus as vetë mazhoranca. E dyta, unë mendoj që qeveria është kundër këti amandamenti. Nuk është opozita kundër këti amandamenti para se gjithash. Është qeveria, nëse e marrim si qëndrim zyrtar të qeverisë, opinionin edhe qëndrimin e ati ministrit i cili është kompetent, dhe të cilin drejt për drejt e prej kjo amandament, e kjo është Ministri Financave, Bedri Hamza. Bedri Hamza është kundër këti ndryshimi. Ligji është miratuar me 23 djetor të vitit 2016, është ratifikuar me, është dekretuar me 13 janar të vitit 2017, është publikuar në gazetën zyrtare me 17 janar të vitit 2017. Në seancën e 23 djetorit, me që unë kam qenë sponsor i ligjit, si ministri atëhershëm, ju kam tërheq vërejtjen pikrisht për këtë problem, sepse ligji në pikën një të nënit 12, që i referuaj atëherë amandamentit 17, binte ndesh me ligjin mbi të ardhurat e korporatave. Do me thënë, pa ta tërhequr vërejtjen, që ky ligj nuk mund të rregulloj çështjet cilat rregullohen me ligjin bazik, sepse bëhet i pa implementueshëm. Por Kosova ka ligj të implementueshëm në fushën e kulturës dhe të rinisë, sepse norma prej 30% në ligjin për sponsorizime nuk është aplikuar në ato dy fusha. Por është lënë norma që lejon ligji bazik 10 plus 10. Kjo është historia. Ministria e Kulturës ka dhe një regulore që buron nga ky ligj, regulorën me numër 01-2018, që e shtrin matutje mënyrën se si mund bëhen, se si duhet bëhen sponsorizimet. Kjo është regulorja që garanton siguri. Nuk jemi këtu në fushën e diskutimit të shpërdorimeve ose jo. Nuk ka një rrezik specifik. Ne po bisedojmë cila prej metodave është më e favorshme. Por tani t'i lëm këto dhe të kthehemi te pika themelore që na intereson. Ne kemi dy amandamente. Një amandament të grupit punues që ka për krahjen e komisionit funksional dhe që një 30% e fitimit bruto. Dhe kemi një amandament, amandamentin 5 të kolegu ton, deputetit Haxhiu, që një 30% të tatimit në fitim. Amandamenti i deputetit Haxhiu është në përputhje me ligjin për sponsorizimet. Po ne si grup parlamentar do të votojmë edhe do të mënojmë me përcjell zbatimet e këti ligji. Për shku më të tje, do të votojmë dhe do të përcjellim zbatimin e ligjit gjatë procesit. Në qofë se ka nevoj, edhe në kohën sa ma fillestare, do të përpozojmë edhe ndryshim plosim në qofë se ky ligj has në problemet qëfar do natyre gjatë zbatimit. Po ne sot e bisedum edhe me Zotin Haxhiu e kemi edhe një kërkesë. Zotin Haxhiu ka përpozojmë një amandament që ka të bëjmë me nënë 11, nënë 11 i Zotit Haxhiu ka dy paragrafe.
në një ka paragrafin që përfshihet prej vet ligjit të VSH-s për korporatat, edhe në dy ka paragrafin që eshti në zbatim ligjin për sponsorizime. Mirë por në dy këto paragrafe duplifikohen ose dyfishohen edhe komplikohen çështjet që rregullojnë çështjen e sponsorizimit të ligjit. Pra e kemi një problem praktik që duhet me rregullu, edhe zoti Agjiu në spakun e parim tha ok, atër duhet me hek duplifikimet. Çka janë duplifikimet? Ne nini i parashehe zbritjen për 10% të ardhëve të tatushme dhe nini 2 e shtinë në veprim zbatimin e ligjit për sponsorizime. Pra këtu kemi duplifikim edhe është vështirë zbatimi e vështreson e komplikon ligjin e praktik. Zoti Agjiu me sigur do të deklarohet, në që fësa është kështu, që fësa është tu, e Zotë Agjiu pajtohet, ne në parim ose spaku si grup parlamentar do të votojmë këtë ligjë, do të votojmë amandamentin e Zotë Agjiut me kush që duhet një monitorim i veçant i këti ligjit, edhe në që se hasëm në probleme, qëfar do natyret që është, ne do të propozojmë edhe plësim ndryshim në këti ligjit. Sporti, kultura janë këto fusha ku shtetit duhet të ketë ndikim pak, por duhet të krijoj mundësin për zhvillimin e tyre. Por pyetja ime për ju kryetar, edhe për thirrësit e kësaj seance, ndonë se ne kemi mbështetur, është pse këto çështje nuk janë diskutuar dhe nuk po diskutohen në seancat të rregullta. Pse u dash që për një ligj të tillë, i cili shumë mirë ka mundur të diskutohet, të debatohet madje dhe edhe të votohet në seancë të rregullt. Ky ligj është paktën 3 herë hedhur në votim në seanca plenare dhe nuk ka kaluar. Dhe vetëm pas presioneve të mëdha, tashmë të gjitha subjektet politike e kanë ndryshuar mendjen që ky qen ka ligj i rëndësishëm edhe duhet votuar. Këto seancat e jashtëzakonshme, kryetar dhe kryesi, po na pamundsoj neve si deputet kryerjen e një varg çështjeve dhe punëve tjera. Ka kohë që nuk kemi mbajtë seancë të rregullt, të paktën mua më janë grumbulluar rreth 20 pyetje parlamentare, të cilat nuk po muj me i shtru, sepse ato shtrohen vetëm në seancat të rregullta, nuk po muj me e pyet qeverinë, e në këtë mënyrë me kërku edhe përgjegjësi për i tyre, për një varg vendimesh, qoftë pse po zbatohen keq, apo qoftë pse nuk po zbatohen fare, sepse kuvendi është shëndruar në diskutim të çështjeve të jashtëzakonshme edhe për çështje që janë më të zakonshme të mundshme. 2. Po themi pse të votojmë diçka që u siguron 30 milion kur e kanë 300 milion. A thu pse? Pse nuk vrapojnë të bëjnë presion për të mbetë 300 milion po e kërkojnë 30 milion? Unë ja themon sepse ato 300 milion janë veresi. Nërsa këto 30 milion këta e din ku janë, i prekin dhe e din se si i marrin. Pra, kjo është një arsye që shtesë që duhet të votohet ky amendament. Edhe mu më vjen mirë që të gjithë, këtu tani, grupet parlamentare, për arsye naturisht të ndryshme, për motive naturisht të ndryshme, për kryesisht, janë zotuar se dhe të votojnë këtë leqë. Pra ndaj është koha që sportistët të cilët të gjithë një zëri kemi thonë kemi talente, por nga ka pengu Serbia, spakut mos i pengojmë ne. Nëse nuk ju kemi ndihmuar në dekada që ata të zhvillohen, talentin e tyre të zhvillojnë, atëherë spaku tani le të lejojmë atë që bën e tër bota të lejojmë sponsorizimin, pse jo edhe në këtë formë. Dhe besoni, 30 milion janë një pik ujë ndeti për sportin, për të zhvilluar në përmasat, cilat ne synojmë.